Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në RTK. Qeveria e Kosovës ka vendosur reciprocitet për hyrje të shtetasve të Serbisë në Kosovë. Qeveria vendosi që të aplikoj të njëjtën mas, sikur Beogradi zyrtar që nuk pranon letër njoftimin, por në hyrje kosovarët i pajis me një letër që zëvendëson dokumentet e identifikimet. Çdo person që paraqitet për kalim të kufirit shtetëror me dokumentet e identifikimit personal të lëshuar nga autoritetet të Serbisë, të pajisët në pikalimet kufitare me një letër flet deklarim që përkohësisht e zëvendëson përdorimin e dokumentit të tillë. Flet deklarimi do të krijojë bazë për çarkullim në territorin e Republikës së Kosovës dhe për shfrytëzim brenda institucioneve shtetërore, thuhet në njoftimin e kryeministrisë. Ime njëherë shumë ishte reagimi presidentit sërb Aleksandar Vučić pas vendimeve të marra nga qeveria e Kosovës, ai ka thënë se përgjigja e Serbisë do të jetë e matur, e fuqishme dhe e vërtetë. Prezidenti Serbis Aleksandar Vučić ka thënë se ka pranuar kërkesa të reja nga bashkësia ndërkombëtare lidhur me Kosovën. Këtë deklarim a e bëri pas takimit me emisarin e bashkimit evropian për dialogun Miroslav Lajçak. Vučić këtë ndërlidhi me vendimin e qeverisë së Kosovës për reciprocitet me Serbinë, për letërnjoftimin dhe për mundësinë e fundit që u është dhënë serbëve që kanë vetura me targa të Serbisë, por në emër të qyteteve të Kosovës, për kthim në targa RKS. Vučići e quajti këtë pregaditje për një stuhi tjetër, duke u referuar aksionit të Kroacisë në vitin 1995, kur ky vend shliroi një pjesë të territorit që mbahej nga forcat serbe. Për këto vendime, Vučić tha se Kosova ka mbështetjen e perëndimit, sidomos të Britanisë së Madhe dhe Gjermanisë. Përgjigje Serbisë ndaj vendimeve të qeverisë së Kosovës do të jetë matur, e fuqishme dhe e vërtetë, ka thënë Vučić. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në samitin e NATO-s në Madrid ka kërkuar që Kosova tëftohet në mekanizmin e partneritetit për paqe. Ai u bëri apel vendeve që ende nuk e ka njohur atë të vlerësojnë qëndrimin e Kosovës ndaj agresionit rus mbi Ukrainën, pavarësisht se Kievi zyrtar nuk e ka njohur ende. Sipas këtij, vendet që nuk e njohin ende pavarësinë e Kosovës do të vlerësojnë qëndrimin e saj të njësuar me Bashkimin Evropian në lidhje me agresionin rus në Ukrainë. Pushtimi rus i Ukrainës ka bërë që SBA të njoftoj se do të forcoj drastikisht praninë ushtarake në Evropë. SBA do të rris praninë e saj ushtarake në të gjithë Evropën si përgjigje ndaj pushtimit rus të Ukrainës ka njoftuar presidenti Joe Biden. Një shtabi përhershëm i ushtrisë do të krijohet në Poloni, ndërsa luftanijet e reja të Shteteve të Bashkuara do të shkojnë në Spanjë, aeroplanet luftarak në Mbretërinë e Bashkuar dhe trupat toksore në Rumani. Biden ka thënë se SBA po vepron me shpejtësi pasi NATO-ja ka nevojë për të më shumë se kur. Njoftimi erdhi ndërsa liderët e aliancës u takuan në samitin e Madridit. Biden ka thënë në takim se NATO-ja do të forcohet në të gjitha drejtimet në çdo fush, tok, ajër dhe det. SBA do të forcoj praninë e saj në të gjithë kontinentin, por veçanërisht në Evropën lindore, ku do të bazohet selia e reje përhershme për korpusin e 5 të ushtrisë së saj. Biden përsëriti angazhimin e aliancës për të mbrojtur çdo pëllëm të territorit, duke thënë se ne e kuptojmë këtë kur themi se një sulm kundër njërit është një sulm kundër të gjithëve. Kuvendi Kosovës mban seancë plenare ku janë parashikuar të shqyrtohen 9 pika të rendit të ditës. Pika e 4 të rendit të ditës pritet të sjellë debat të fortë mes pozitës e opozitës. E kjo pikë është debat parlamentar për masa që duhet të ndërmerren për të ndihmuar qytetarët të përballen me rritjen e çmimeve në produktet esenciale. Pikat e tjera të rendit të ditës janë edhe shqyrtimi i raportit vjetor të Agjencisë Kosovare të Privatizimit për vitin 2021. Ndër pikat e tjera të rendit të ditës janë edhe shqyrtimi mocionit për shkarkimin e bordit të zyrës regulatorit të energjisë dhe formimi i komisionit ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për një antar të bordit për ankesat e medjave. Qytetarët e Tërnocit të Luginës e Preshevës për herë të 5 do të drejtohen kutive të votimit. Kjo po ndodh pasi procesi zgjedhor atje është përsëritur për disa herë, pasi janë evidentuar parregullsi. Në Lugin postin e deputetit në Parlamentin e Serbisë po e synon edhe njëherë Shaib Kamberi. Ishte kjo të rap për këtë edicion, një falënderojmë për vëmendjen, mirupafshim.